Përshëndetje. Sot në matematik do të punojmë temën 10 më shumë, 10 më pak. Ju do të gjeni këtë mësim tek faqja 112 e librit tuaj të matematikës. Unë kam përgatitur disa slajde me ushtrime të ngjashme me ato të librit në mënyrë që ju t'i kuptoni sa më mirë. Gjithsesi, për çdo paqartësi do të më pyesni sikurse veprojmë edhe në klasë. Shohim së bashku në mes të faqes ku na zhden një shufër dhe 4 kube. Po mendoni pak, cili numër përfaqëson ai? Pra, një shufër dhe 4 kube përfaqësojnë numrin 14. Në të majtë, lexojmë se duhet të kemi 10 më pak se 14, ose, e thënë ndryshe, një shufër më pak. Pse? Ne kemi thënë që një shufër ka 10 kube, pra 10 më pak, ne do të vizatojmë një shufër më pak. Pra, do të na ngelen për të vizatuar vetëm 4 kube. Si do ta shprehim këtë me numra? 14 minus 10 baras me 4. Po nëse na duhen 10 më shumë se 14? 14 ka një shufër dhe 4 kube, e thamë pak më parë. 10 më shumë do të thotë një shufër më tepër. Atëherë duhet të vizatojmë 2 shufra dhe 4 kube. Po e shprehur me numra? 14 plus 10 baras me 24. Le të shohim dhe dy shembuj të tjerë. Më është dhënë një shufër dhe 7 kube. Cili numër përfaqësojnë këto? Një shufër dhe 7 kube përfaqësojnë numërin 17. Ndërkohë, unë duhet të vizatoj 10 më pak. Sa duhet të vizatoj nëse më duhen 10 më pak? Do të thotë që unë duhet të vizatoj një shufër më pak. Atëherë do të më ngelen vetëm 7 kube. 17 minus 10 baras me 7. Po cili është ai numër që është 10 më shumë se 17? Kjo do të thotë që unë duhet të shtoj çfarë? Duhet të shtojmë edhe një shufër tjetër. Pra nga një shufër e 7 kube, do të vizatojmë 2 shufra dhe 7 kube. Si do të shprehet kjo me numra? 17 plus 10 baras me 27. Dhe shembulli i fundit është na janë dhënë 2 shufra dhe 1 kub. Cili numër përfaqësojnë ato? 2 shufra dhe 1 kub përfaqësojnë numërin 21. Ju duhet të vizatoni 10 më pak se numri 21. Pra, një shufër më pak. Nga 2 shufra e 1 kub, ju duhet vizatoni vetëm një shufër dhe 1 kub. Le ta shprehim me numra. 21 minus 10 baras me 11. Po 10 më shumë se 21? 10 më shumë se 21 do të thotë që ju duhet vizatoni dhe një shufër më shumë. Pra, do të vizatojmë 3 shufra dhe 1 kub. 21 plus 10 baras me 31. Ju duhet vazhdoni si pas këti shembuli edhe me ushtrimet që keni në liber. Nëse do të keni diçka që nuk e kuptoni, sigurisht që do të më pyesni. Punë të mbarë.